Gjëra që e prishin agjërimin. Prej gjërave që e prishin agjërimin janë ngrënia dhe pirja me qëllim dhe çdo gjë tjetër që është në kuptim të ushqimit dhe pijes, si marrja e injeksioneve ushqyese, të cilat përdoren si zëvendësim për ushqimin dhe pijen, transfuzioni i gjakut në trupin e agjëruesit dhe dializa. Marrëdhëniet intime, pavarësisht a ejakulon apo jo. Po ashtu, masturbimi duke nxjerrë spermën me qëllim. Bërja e hijamës dhe donacioni apo dhurimi i gjakut. Vjellja me qëllim. Çdo gjë që deporton deri në fyt me qëllim, qoftë edhe nëpërmjet hundës si pikat e hundës. Avulli i cili kontenzohet dhe deporton në fyt. Me rëndësi është të dihet se agjëruesit nuk i prishet agjërimi i tij përderisa nuk plotësohen 3 kushte. Të ketë dijeni për dispozitën. I padituri për dispozitën nuk bën pjesë këto. Të bëj me vetdije dhe jo me harresë, dhe ta bëj me dëshirë dhe të mos i imponohet. Dalja e gjakut prej agjëruesit. Dalja e gjakut me hijame e prish agjërimin duke u mbështetur në hadithin. E ka prishur agjërimin ai që e ekzekuton hijamën, mjeku dhe atij që i bëhet hijameja. Dhënia e gjakut me vetë dëshirë në sasi të madhe, si në rastin e donacionit të gjakut, e prish agjërimin. Në raste specifike dhe të domosdoshme kur duhet të dhurohet gjak, agjëruesi e prish agjërimin dhe e kompenzon atë ditë pas Ramazanit. Ajo që del nga gjaku pa dëshirën e njeriut si gjakderdhja nga hunda, gjaku nga plaga e shkaktuar me thik, apo gjaku gjatë aksidenteve nuk e prish agjërimin, edhe nëse del në sasi të madhe. Gjaku që del në sasi të vogël, sikur që merret për analizat të gjakut, nuk e prish agjërimin. Dializa e veshkëve. Me dializë nënkuptojmë procesin e daljes së gjakut jashtë trupit, i cili pastrohet dhe po kështu kthehet në trup, duke i ushtuar disa substanca ushqyese në gjak. Për këtë shkak, dializa llogaritet nga gjërat që e prishin agjërimin. Ato ditë që i sëmuri shkon në dializë, e prish agjërimin dhe ato pastaj i kompenzon pas Ramazanit, kur të jetë më lehtë për të. O ti që je i sprovuar me dializë, duro gjatë kësaj sprove, ndërsa o ti që je i shëndosh, falenderoja Allahun për shëndetin që posedon. Ndërprerja e agjërimit. Kush e nis agjërimin e pastaj dëshiron ta prish atë, duhet ta di se nëse agjërimi i tij është vullnetar si 6 ditët e shevalit, nuk është problem nëse e prish. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: agjëruesi që agjëron vullnetarisht është udhëheqës i vetës. Nëse do, agjëron, e nëse nuk do, e prish. A nëse agjërimi i tij është farz si kompenzimi i Ramazanit, apo agjërimi për zotimin e bërë, apo agjërimi për shpagim, në këto raste nuk lejohet ta prish, përveç nëse ka arsye të shëndosh si sëmundja e të tjera. E nëse e prish pa arsye, atëherë obligohet ta kompenzoj atë ditë dhe prej tij kërkohet të pendohet sepse ka bërë gjunah. Personat që lirohen nga agjërimi. Arsyeja e qartë dhe arsyeja e fshehtë. I sëmuri me sëmundje të rëndë, udhëtari në rrugë të shpejta, autostrada dhe lehona, nuk është problem, po që se han dhe pin haptazi para atyre që e din arsyejen e mos agjërimit të tyre. Ndërsa gruaja me menstruacione dhe disa raste tjera që arsyeja e mos agjërimit të tyre është e fshehtë dhe pa qartë për njerëzit, më mirë është të mos han dhe pin haptazi, për shkak se mund t'i akuzojnë padrejtisht dhe madhështia e Ramazanit të bjerë nga sytë e njerëzve, gjë që nuk duhet të lejojmë të ndodhë. Udhëtari. Ku lejohet udhëtari ta prish agjërimin? Gjatë udhëtimit për të mos mbajtur agjërim, kusht është
mos të bëj hile, duke marrë udhëtim enkas me qëllim që t'i lejohet prishja e agjërimit. Udhëtimi të mos jetë për të bërë gjuna. Distanca e udhëtimit të jetë në suazat e rregullave të fesë që llogaritet udhëtim mbi 80 kilometra ose sipas traditës. Duhet të kapërcesh vendbanimin tënd dhe pas të jeti lësh shtëpitë e fundit e pastaj e prish agjërimin. Nëse ka vështirësi në udhëtim, më mirë është mos të mbaj agjërim. Përndryshe, në rrethanat e tjera, më mirë është të mbaj agjërim gjatë udhëtimit. Nëse dielli perëndon para se të udhëtosh, duhet të qelet iftari. Pastaj, nëse menjëherë, sapo që fluturon aeroplani, e shet diellin nga aeroplani, nuk obligohesh ta lësh ushqimin, por vazhdon me ngrënie dhe pirje. Nëse aeroplani fluturon para se të perëndoj dielli dhe ti dëshiron ta mbash dhe mos ta prishësh agjërimin në udhëtim, atëherë pret derisa të perëndoj dielli mbi vendin ku gjendet në qiell aeroplani. Gruaja me menstruacione dhe lehona. Po që se gruaja me menstruacione dhe lehonia në Ramazan pastrohen para se të lindë agimi para imsakut, qoftë edhe 1 minutë para imsakut, apo detyrohen të agjërojnë dhe nuk është problem nëse lahen pas imsakut, por jo të vonohen deri në lindjen e diellit, sepse namazin e sabahut duhet ta falin brenda kohës së vet të përcaktuar. Po ashtu, nëse gruaja mban agjërim dhe ditën e ndjen që koha e menstruacioneve është afër, por gjaku del pasi të perëndoj dielli, agjërimi i saj është në rregull. Nëse lehona pastrohet para se t'i kryej 40 ditë, në këtë rast, ajo duhet të nisë të agjëroj, të falet, i lejohet të bëj umren si dhe kontaktet intime me burrin e saj. Por, po që se i kthehet gjaku brenda 40 ditëve pasi është pastruar, më saktë është se ky gjak llogaritet gjak i lehonisë. Ndërsa, se i përket agjërimit, namazit dhe haxhit të saj, që i ka kryer pasi ajo e ka llogaritur se është pastruar nga lehonia, të gjitha ato i llogaritën të sakta. Nuk duhet të kompenzojë gjë përderisa ajo i ka kryer gjatë periudhës kur ajo ishte e pastër.